Ko, hajde, hajde, a ti për cilën? Ku dushko me, bre. Hajde, ti për cilën? Po, edhe dani po vim te lisi. Ko gurra? I fqoj nalt atje. Hajde, hajde, hajde për shkojmë te gurra, që, dull kësmeti. Hajde, voli. Hajde, shkojmë te gurra. Te këshyrmi shko gurra. Tani pi gurrës, këthejemi te lisi. Përshëndetje, eh? I thoj shatë që ti ka mërmoni tem, ka me na dollë dikush me na prit, me na marrë, dhe i ke jo, o, shqiptarë t'jo në zemër gjerë. Normal, tradita, a i shalla e rrëm ke tradit, tradita është e mirë, se gjithmonë ndirë të hapër e ja. A po na prezentohesh, mas pare? Unë jam Skender Dullovi, shalë të Biqec, jetoj ma poshtë. E te qëto Biqec, ha? Biqec është deri nalt atje, është edhe një pjesë anena, prej Vorrezov e deri kanalt është. Madhë ku ka Biqeci, jo ne ku me nuk ma të vojnë. Sa shpi i ka Biqeci? I ka... 400. Qëtu, a? 400. Ta është jena të shku te gurra. Te gurra. Uj kristal, anke. Uj kristal. I ka i të burën kjo uj? Qëtu e ka burën? Që tu te burimi këna orë, dhe? Orën e trinit, ujvarën e mirushës, a mo edhe ne kena ujvarë. Ujvarë nuk ka, a mo burim. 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 Këtu i s'ka nevoj as me reciklu, as me shtin në fabrik, që të moshe, pije, që... Ta... Ja, unë e pepi ndryshë, a ma mandi më shtë mikro. Komre. Së ku në atë konë bardheze që pi shmej. Provoj e dorën me majtë, sa sekunda më nësh me majtë. Hajde. Hajde. Ashtë i ftoft. Ftoft. A më ma fel shtene, ti veç gisht ati kishti. Sa i bojnë? E ke majtë që ashtë e një 20 sekunde, a ma shumë ja. Sa e keni rekordin? Jo, këtu se provoj njerës dhe mosh, ashtë uj peshella dhe uj kristal. Shumë i ftoft, ha? Ska be nevoj me përpunu, merë dhe drejtën tre, a mu investim ska. Ska u investim, shumë e bo. Që, gjina me shku kjo uj poshtë. A poshtë shku në kjo uja? Që, hej, sërej, kështanena... A se pene jo këto, na? Që tu do... Shpije kanë morë për qëtu i të rjema. Që ku është gipi? Ashtë një gip që tu... A, po. Nja, tri, katër familje ndo këtë furnizohen edhe tjetra shkon që shto. Kejtë më shkëki dhe të po është dhe i të ura. Shteti Kosovës nuk interesojnë këto. E ke po dollin në nënkohën, s'kemi uj, s'kemi uj. A mo du të një thonë shtetit, shka kini investu ju, por du të me investu. Sa Allah janë të nga këqyrë?